Opozita do të rikthehet në parlament në seancë të ditës së njëjtë dhe të premte, këtë fakt e ka konfirmuar për mediat kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemalli, pas takimit që zhvilloi me aleatët e opozitës. Takimi është zhvilluar sot në Selim Blu, mbledhje e thirrur nga kryetari i PD-s, Lulzim Basha. Në mbledhjen që zgjati 2 orë, mori pjesë Monika Kryemalli, Fatmir Mediu, Nartën Doka, Agron Duka dhe Dashamir Shehi. Kryemalli ka thënë se opozita duhet të jetë në parlament në seancën ku do diskutohet edhe njëherë miratimi i ligjit të buxhetit të shtetit, i cili u kthye nga presidenti Ilir Meta disa ditë më parë. Meta ka kthyer buxhetin me argumentin që qeveria të gjejë zgjidhje dhe dialog me studentët për të plotësuar kërkesat e tyre.